Ky është horoskopi për muajin Dhjetor 2020 këtu në GotaNews. Dashi, më në fund këtë muaj ju do gjeni zgjidhje për disa probleme që keni pasur në të shkuarën. Do jeni të logjikshëm për të mos lënduar atë që keni në krah. Pas datës 10 do të mendoni t'i bëni edhe surprize gjigande njëri tjetrit. Beqaret do të vazhdojnë të kërkojnë princin e tyre të kaltër kudo që të shkojnë. Mos dilni për te limiteve të joshjes. Gjendja shëndetësore her pas here mund të ketë tronditje. Nuk do ndiheni mirë dhe duhet patjetër të bëni konsulta mjekësore. Mos e lini gjendjen të përkeqësohet. Në planin financiar mund të ndërmerrni edhe rreziqe vetëm për ta përmirësuar shpejt buxhetin. Edhe pse doja dilni mirë, e mira është të mos e përsërisni shpesh këtë. Në punë do përballeni me sfida goxha të vështira, megjithatë me shumë këmbgulje dhe me seriozitet doja dilni mban me sukses. Demi. I ftohti i këtij muaji ka rrezik të ftohë edhe marrëdhënien tuaj me partnerin gjatë këtij muaji. Do të keni mosmarrveshje të njëpasnjëshme me partnerin dhe mund t'i thoni atij edhe gjëra që deri më sot nuk keni guxuar. Beqaret nuk do ndihen mirë me personat që do takojnë dhe nuk do e marrin guximin ta vazhdojnë më tej njohjen, duke pritur që një ditë princi i kaltër t'ju trokas vetë në derë. Kjo në fakt do të jetë e vështirë. Gjendja shëndetësore nuk do të jetë ashtu si do kishit dëshiruar. Do ju mungojë gjatë gjithë kohës energjia dhe mund të keni edhe luhatje tensioni. Gjendja financiare do vazhdoj të mbetet gjithkohës e qëndrueshme. Do të dini se si t'i kryeni me maturisht penzimet. Në punë do jeni të përgjegjshëm dhe do dini si të veproni në çdo moment. Prisni të ngjitni disa shkallë në karrierë. Binjakët. Ky muaj nuk do të jetë tërësisht i qetë për ata që janë në një lidhje. Her pas here mund të ketë edhe ndonjë stuhi. Java e 2 dhe 3 do jenë të mbushura me mosmarrveshje të cilat do ju bëjnë të ndiheni keq. Më e mira është të mos e braktisni partnerin, por të tregoheni të duruar dhe të bëni çdo përpjekje për t'u ripajtuar. Pas datës 22 gjithçka do të jetë më e qetë dhe dielli do fillojë të rilind. Beqaret nuk do jenë ende gati për të bërë ndryshime në jetën e tyre në çift dhe ka mundësi të refuzojnë ftesat. Shëndetin nuk duhet ta lini në asnjë moment pas dore. Stresi që do kaloni mund të sjellë goxha shqetësime. Me financat mundohuni të tregoheni sa më të logjikshëm, sepse në të kundërt do mbeteni pa para. Gaforrja. Këtë muaj keni për të ndjerë mirë pasi do jeni të rrethuar nga njerëzit që ju duan. Nga ana tjetër do jeni edhe më të logjikshëm dhe do i zgjidhni një nga një të gjitha problemet që keni pasur. Ata që janë në një lidhje do dashurohen me më tepër pasion dhe do ndihen për mrekulli. Beqaret duhet të bëjnë pak më tepër durim pasi personi i duhur të të shfaqet nga java e tretë. Më pas çdo gjë do të marrë një tjetër kuptim për ta. Gjendja shëndetësore mund të ketë her pas here disa probleme. Lodhja dhe i ftohti mund t'ju bëjnë të jeni pa fuqi. Financat do jenë të kënaqshme. Do dini si t'i organizoni të ardhurat që t'ju mbeten para edhe për të heshur më njanë. Në punë nuk do ju mungoj këmbgulja, por vetëm duke bashkëpunuar me kolegët do mund të arrini majat e suksesit. Luani. Pasi të kalojnë 5 ditët e para të muajit, gjatë të cilave komunikimi do lërë për të dëshiruar, gjithçka më pas do ecë më së miri. Nuk do keni as pak mosmarrveshje me partnerin. Përkundrazi, do flisni hapur me të dhe do jeni gati të programoni të ardhmen. Çdo gjë do e keni nën kontroll. Beqaret do bëjnë mirë të mos kërkojnë dikën në bazë kriterësh sepse kanë për të mbetur vetëm për gjithmonë. Shëndeti her pas here do jetë delikat për shkak të lodhjes. Shlodhuni dhe mos neglizhoni vitaminat e proteinat. Në planin financiar do ju duhet një mbështetje nga ta afërmit që do ja dilni mban. Në të kundërt, situata do përkeqësohet ndjeshëm. Në punë 10 ditët e para do jeni disi të paqëndrueshme, ndërkohë që më pas gjërat do ecin për mrekulli. Virgjëresha. Muaji është shumë i ngrohtë ky për ata që janë në një lidhje. Javët e para do ndiheni si të bllokuar dhe nuk do i shprehni dot ndjenjat që keni në zemër. Gjithsesi, pas datës 17, gjithçka do fillojë të ndryshojë dhe atmosfera do ngrohet. Beqaret do jenë tetë nostalgjik për dashuritë e shkuara dhe nuk do jenë gati për të pasur njohje të reja. Dijeni se jo gjithmonë do ketë raste të mira dhe mund të mbeteni vetëm për një kohë të gjatë. Shëndeti herë do jeti mirë e herë mund të ketë shqetësime. Mund të prekeni nga gripi dhe do të keni dhimbje trupi dhe dhimbje koke. Financat do jenë të trazuara sidomos javën e parë. Të gjitha këto në fakt janë pasojë sjelljes suaj jo të mirë me shpenzimet. Në punë do ju mungojë energjia dhe me vështirësi do i arrini objektivat. Mos nguroni të kërkoni ndihmë nëse gjendeni në vështirësi serioza. Peshorja. Ky muaj do jetë aq i keq për juve që jeni në një lidhje, megjithatë do ju duhet pak mund për të ruajtur shqetësinë. Ata që janë në një lidhje duhet të mos e lënë në asnjë moment pas dore personin që ka në krah, sepse situata mund t'ju dalë jashtë kontrollit.
Në çdo moment duhet të mendoni si për vete, ashtu edhe për atë që keni krah jush. Beqare do kenë plot takime, por jo shumë nga ato drithërueset. Gjithsesi, çdo hap duhet hedhur me kujdes në mënyrë që nesër të mos ketë pendime. Shëndeti do jetë i mirë për javën e parë, por nëse ju më pas nuk kujdeseni për veten, visheni holl apo konsumoni gjëra të dëmshme, do keni probleme. Financat vështirëse mund të mbeten të qëndrueshme. Në punë, mirë do jetë të mos rrezikoni shumë për të arritur aty ku doni. Komunikimi dhe bashkëpunimi do jenë armët më të forta. Akrepi. Ky muaj pritet të jetë plot ngjyra. Për ata që do jenë në një lidhje, klima do të jetë ngrohtë. Do i përkushtoheni më tepër atij që keni në krah dhe do ja shprehni ndjenjat si asnjëherë më parë. Në përgjithësi, harmonia do mbizotërojë në jetën tuaj. Beqaret do joshin kurdo çdo person që do ju duket interesant. Pjesa më e madhe do e gjeni javën e parë personin që do ju përshtatet. Edhe gjendja shëndetësore nuk do jetë as pak e keqe. Kohët e fundit keni ditur si të kujdeseni për veten tuaj. Financat do ju stresojnë paksa sepse mezi do arrini të mbani të qëndrueshme. Megjithatë, duhet thënë se këtë muaj nuk do të keni vështirësi. Kjo edhe falë mbështetjes së të afërmve. Në punë do jeni më të vëmendshëm dhe më të përqendruar tek ato që do t'ju kërkohen. Javën e tretë, arritjet tuaja do i mrekullojnë të gjithë. Shigjetari. Fillimi i muajit do jetë shumë i qetë për ata që janë në një lidhje. Do reflektoni me kujdes për çdo hap që do hidhni dhe nuk do nxitoheni. Pas datës 15 situata ka rrezik të pësojë disa ndryshime. Tregohuni të kujdesshëm sepse shumë persona do mundohen t'ju prishin punë. Beqaret nuk do të kenë mundësi shumë të mira për të realizuar takime të rëndësishme. Megjithatë, muaji nuk do të jetë i keq. Miqtë dhe familjarët do ju surprizojnë në çdo moment. Nëse për shëndetin nuk përkujdeseni, situata do ju dalë tërësisht jashtë kontrollit. Do keni goxha shqetësime serioze. Financat do jenë her pas here delikate. Shpenzoni aq sa mundeni, mos i kaloni limitet. Në punë do përballeni me një problem serioz, të cilin do e kaloni vetëm me ndihmën e kolegëve. Asgjë nuk do jetë aq e thjeshtë sa e keni menduar. Britjapi. Gjatë këtij muaji do mbizotërojë dialogu dhe mirëkuptimi në jetën tuaj në çift. Edhe ata që kanë pasur mosmarrveshje të mëdha, më në fund do pajtohen dhe do ndihen të qetë. Beqaret do jenë gjithkohës të rrethuar nga miqtë ngushtë dhe nuk do e kenë mendjen për të kërkuar dashurinë. Gjithsesi, nga java e tretë ka gjasa të ndodhë diçka e mrekullueshme. Shëndeti nuk duhet as pak në gjendje të mirë. Do e ndjeni shumë të ftohtin dhe do prekeni shpesh nga virozat e sinës. Financat do jenë të qëndrueshme për aq kohë sa ju të shpenzoni me kujdes. Mos luani me zjarrin, sepse mund të ndiqeni keq. Në punë duhet të bëni plane dhe të ecni në bazë të tyre në mënyrë që të arrini më lart. Pojecët futuru mund të përballeni edhe me disa probleme. Situata në disa raste do ju ndërlikohet së tepërmi. Ujori, muaj delikat ky që po vjen. Ata që janë në një lidhje do e lënë pas dore partnerin në javën e parë dhe kjo mund të krijojë një hendek mes tyre. Mosmarrveshjet dhe debatet do të jenë të forta. Pas datës 12, gjërat do fillojnë të normalizohen disi. Flisni hapur dhe padoreshka për çdo gjë sepse vetëm në këtë mënyrë do gjeni zgjidhje. Beqaret do realizojnë plot takime, por mirë është të tregohen sa më të logjikshëm. Po gabuan këtë muaj do i vuajnë pasojat për një kohë të gjatë. Shëndeti do ketë goxha shqetësime, mund të vuani nga koliti ose nga stomaku. Duhet të bëni sa më shpejt kontrole sepse situata mund të ndërlikohet. Kujdes me pikantet dhe turshit. Financat do vazhdojnë të mbeten te jetë delikate. Nuk do i kryeni dot as shpenzimet e nevojshme. Në punë do keni pengesa të vogla 10 ditët e para. Por gjithçka do të përmirësohet më shpejt nga sa mendonit. Peshqit. Këtë muaj do ju ndryshoj shpesh humori ju që jeni në një lidhje. Mund të ngrindeni keq me atë që keni në krah dhe marrëdhënia mes jush do të tronditet. Beqaret nuk duhet të privojnë për asnjë çast veten e tyre, sepse mundësit vetëm një herë në jetë vijnë. Gjendja shëndetësore ka për të qenë më e qëndrueshme. Nuk do ndiheni më të stresuar dhe energjia do ju kaploj. Nuk do keni më as shqetësime nga mesi apo shpina. Në planin financiar nuk do jeni as pak të logjikshëm dhe do kryeni shpenzime të pamenduara. Gjendja do jetë vërtet delikate. Në punë do i bëni të gjitha përpjekjet e mundshme që ta fitoni atë që kërkoni. Disa kolegë të vjetër do ju mbështesin fort me aq sa të munden. Ata që janë të papunë, fatkeqësisht nuk do gjejnë as këtë muaj atë që kërkojnë.